5 vajza, 3 djem. Për veti jam e Bosnës. A e Bosnës? Po Tuzla, po. Unë për veti e kom desh, tu jam martu, edhe. Shortin, a kini jetë? Ju valla u dek. Do gra, do fëmija, të mija mi dolin, e thojnë shkin. Po, kunata, krejt, po. Edhe që tash ai u dek, ata presin mirë shumë, e kalojnë mirë shumë. Më fal, a ke fëmi? Po. A ke vajza? Po. Sa vajza keni? Pesë. E pas ke botën. Po. Pesë vajza, tre djem. Po. Se sot vajzat, bijat përgjithësi po flasim, nuk po shkojnë te familjet e veta me najtë shumë. Vallahi, nuk e di se te unë po vijnë. Mija po. Vajzat po flasim. Po vajza, vajza, po. Po. Në përgjithësi, pse s'po shkojnë bijat me nejtë te familjet si ma herët që shkojnë shumë? E pa tash me të kallzu s'e di vallahi, se dem qashtu është. Edhe ju veç bija, edhe që për shembull për tjerë akraba që këna pas e krejt, si kojshi, si përpar krejt, a janë largu. A i kojnë fajet, nuset, kunatat e veta që s'i presin mirë që s'shkojnë bijat? Jo, po, po dikun, dikun, po, s'e di për të ato se mu kur vinë unë e pres mirë, që ato qysh e kam, të kam, kam qef. Po, sipas teje, pse nuk po shkojnë? Bijat që shkon shku ma herët me te familje? Po, pasha Zotin, s'e di, veç me së, për dhe zahar qështu, të kiri edhe vetë, që unë e vëllë mirë po thomë, se jo veç bija, krejt, për nanë, unë për shumë për veti, shoku jam që ka pas, akraba, Motrat e ato, tash djelt, ju met, nipat e krejt, ju largu. Komplet. A qashtu koha, a qështu që janë, nuk e di, vetë as vetë. A janë në pyetje ndoshta prapë po them? Që nuset ato nuk dëshirojnë mi pa kunatat. Përgjithësi po folëm, jo për juve. Pa ka dikun, po, ka dikun ju, kalojnë mirë. Ka. Dikun kalojnë mirë, për shembull kunata, dikun jo, qështu. Dikun nuk kanë dëshirë mi pa hiq edhe me ardhë. Po, pa të ato farë, të me të kallzu. Qa menimi ki për ato? Qysh? Për ato pra, qa menimi ki që nuk jatojnë dhe me të. Po ti me keq është për mu, unë për veti jam e Bosnës. A e Bosnës? Po Tuzla, po. Unë për veti e kom desh, tu jam martu, Edhe e kom desh, për veti e kom desh, si me konë motrat e mija. E kom prit kur më ka ardhë, e krejt, për krejt, po bëhet keq. Për shembull në posom të ashtu. Tjera bën vakje e ka një natë, jo se kalojnë mirë, se ka qef me e orë, unë e për veti po, pa ato e kanë keq. Qysh jeni njoftu me burrin, pasi ju boshnjak jeni? Qysh jeni Po, njoftu? Bosnës në lloj. Po, qysh jeni njoftu? Ku pat me to? Ku jeni Pa veç, vëllai, çikën e motrës e kom pas martu në këtu Kosovë, edhe qështu janë orë. Ta, ate janë konë, ta në shaju konë të këta, e qështu bërë. Kismet, ku e jam marrë. A ki bashkëshortin jetë hala? Qysh? Bashkëshortin, a kini jetë hala? Ju valla u dek. Po kështu qysh të pritën si boshnjake e ty, pasi që kjo një familje shqiptare. Po tash, për shembull, po thon, dikur kur jam konë një herë janë kanë vënë qëtu Mitrovicë, që kam pas shtëpi, për qështu rrugën e tona, dashtë, do gra, do fëmija, të mija mi dolin, e thojnë shkin. Për shembull, mi me mi, shkina, për mu, ka thonë që atëra e që tash po, tash jam tunel parë, banis në ka thonë, mirë, boll, po shkojnë me, për shembull. Edhe shkin të kanë thonë ty. Po, Qysh jeni kur të kanë thonë shkin? Pa kam një keq vetën, pa që me bu. Me liftu s'mush me liftu. A jeni si i bullizuar? E burri jam o ka pas krejt, për shembull, që jemi konë në Petuzla, e ka ditë me folë, edhe krejt familja tina ka ditë gjuhën. Po familja e bashkëshortit tonë, a të kanë prit mirë? Po, kunata, krejt, po. Edhe që tash ai u dek, ata presin mirë shumë, e kalojnë mirë shumë. A keni porosi gjithë grave, m'ja lonë, gjithë vajzave, kudo që po na ndjeki? Po, unë me thonë porosi, me jap që po thu ti për bija. Nuk është se, për shembull, të kujt vjen bija, duhet me njëri diçka me përbu, jo po vjen me fëmija, jo, diçka duhet me prit mirë. Edhe për shembull për kunata, për krejt, gjithësi. Kështu, me konë mirë, me konë krejt, në rregull. Pa. Tash. Të rujtë Zoti, të uroj ma të mirat.